Mirë, do të shkëputemi sikur se ju thash dhe pak më përpara për të shkuar në një ngjarje tjetër politike. Ditën e djeshme jemi njoftuar se Djathas do quhet partia më e re politike e krijuar në vend dhe cila është duke u prezantuar tani në këto momente nga disa nga themeltarët e saj. Për të qenë korrekte, janë disa nga ish përfaqësues të njohur të Partisë Demokratike si Enkeleda Libea, Ervin Kulluri, Flutura Açka e tjerë. Le të ndjekim disa momente ceremoninë e prezantimit. Kemi zotin Alibea, i cili është duke folur live për mediat. E ndjekim.